Të nderuar besimtar, më datën 2 qershor 2019, ditën e diel, do të mbahet finalja e quizit Mendo dhe Fito, të organizuar nga Myftenia e Bashkësisë Fetare Islame. Në finale do të garojnë Florinda Musliu nga Xhamia e Fshatit Pyrot, Lorina Demi nga Xhamia e Fshatit Gajre, Medina Ismani nga Xhamia e Qarshisë së Epërme, Arbnora Limani nga Xhamia e Fshatit Llorc. Quizi do të mbahet pranë objektit për shërbime fetare dhe sociale pas namazit të teravis. Finalja e quizit do të shoqërohet me lexim nga Kurani, Ilahi dhe poezi. Me respekt, Bashkësia Fetare Islame, Myftinia e Tetovës.